Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Në korrik këtë viti 2011, guvernatori i shtetit amerikan të Georgjas lëshoi një raport ku përshkruaj një sistem i shumëpërhapur kopimi. Ky sistem ishte i përhapur në të gjithë sistemin arsimor të qytetit të madh të Atlantës. Në raport u hetuan 56 shkolla. Hetuesit zbuluan se në 44 prej këtyre shkollave kishte ndodhur kopimi. Vetë mësuesit e këtyre shkollave organizonin festa të cilat i quanin festa të kopimit. Gjatë këtyre festave mësuesit hapnin provimet e nxënësve dhe i ndryshonin përgjigjet e gabuara me përgjigjet të sakta, pastaj i dorëzonin ato. Hetuesit që u morën me këtë çështje besojnë se krerët e sistemit shkollor i inkurajuan këta mësues të kopjonin. Madje ata thonë se drejtuesit i dënuan mësuesit që nuk donin të kopjonin. Mësuesit nuk mund t'i tregonin askujt për këtë ngjarje. Sipas raportit, ky lloj kopimi kishte ndodhur për gati 10 vjet dhe në të ishin të përfshirë 178 mësues dhe pjesëtar të tjerë të stafit. Njerëzit në mbar shtetin e Georgjas u tronditën dhe u zemëruan me sjelljen e këtyre mësuesve. Kopimi është një problem në përshkollat kudo në botë. Donjëherë kopimi ndodh në shkallë të vogël, nga njëri student tek tjetri. Por kopimi mund të jetë gjithashtu një problem në të gjithë shkollën, ose madje edhe në të gjithë shtetin. Programi sotëm flet për kopimin në shkolla. Po afrohej fundi i vitit akademik në qytetin e dytë më të madh të Indonezisë, Surabaya. Gjatë kësaj kohe, të gjitha klasat e 6-ta jepnin një provim kombëtar. Një nga këta nxënës që e dha provimin ishte edhe Alifah Ahmad Maulana. Pasi dha provimin, Alifah u kthye në shtëpi dhe po rrinte shumë i heshtur. Siami, nëna e tij, e vuri re që diçka ishte ndryshe tek djali i saj dhe e pyeti se çfarë nuk shkonte. Alifah i shpigoi asaj që dikush i kishte kërkuar të kopjonte në provim. Ja se çfarë tha e ëma e tij për një agjenci lajmesh. Djali erdhi dhe më tha: "Mami, kam frikë sepse më kërcënuan. Mësuesit e mi më thanë se unë isha djali zgjuar dhe duhej ta përdorja zgjuarsinë time për të ndihmuar shokët dhe shoqjet e klasës. Nëse nuk do t'i ndihmoja, atëherë nuk do t'ja dilja do të mban në jetë." Mësuesit i kishin thënë Alifah të largohej nga klasa gjatë provimit. Ata i kishin thënë të linte një kopje të përgjigjeve të tij në një vend aty pranë. Më pas, shokët dhe shoqet e klasës mund t'i gjenin përgjigjet dhe t'i përdornin ato në provim. Alifah bëri siç i than. Siami u trishtua për djalin e saj, por gjithashtu dhe u zhgënjye prej tij. Ajo tha: "I thash djalit, nëse kopjon ose mashtron tani, dhe nëse në të ardhmen do të bëhesh një zyrtar, atëherë do të mashtrosh edhe atëherë. Nëse kjo është e ardhmja jote, atëherë unë nuk dua të kem një djalë si ty." Siami vendosi ta raportonte kopimin. Ajo donte që të gjithë ta dinin se çfarë i kishte kërkuar djalit të saj nga mësuesit. Ajo u tregoi historinë e djalit të saj autoriteteve vendore. Më pas foli edhe me një stacion radiofonik. Shumë shpejt historia u përhap në mbar Indonezin, madje edhe në botë. Shumë njerëz u zemëruan për këtë mënyrë kopimi, por ama nuk u zemëruan të gjithë me mësuesit. Disa prej tyre u zemëruan me Siamin dhe Alifah. Disa njerëz nga ai qytet si edhe prindrit e disa nxënësve protestuan jashtë shtëpisë së Siamit. Shumë prej këtyre protestuesve pretendonin se raportimi i kopimit nxirrte keq nxënësit e tjerë dhe fëmijët e tyre. Protestat po bëheshin të rrezikshme, kështu që policia i mori Siamin dhe Alifah dhe i dërgoi ata në një vend më të sigurt. Qeveria vendore nisi një hetim rreth pretendimeve për kopim. Si rrjedhoi e këtij hetimi, u pezulluan nga puna dy mësues dhe një drejtor shkolle. Por ky lloj kopimi nuk ndodh vetëm në Indonezi. Ka vende në mbar botën ku nxënësit përballen çdo ditë me kopimin. Një nxënës mund të dojë të kopjojë punën e një nxënësi tjetër që të përmirësojë notat e tij. Notat e mira në provim mund ta ndihmojnë atë të hyjë në një shkollë më të mirë. Një arsim i mirë dhe cilësor e ndihmon studentin të gjejë një punë më të mirë, e cila paguhet më shumë. Nga ana tjetër ka edhe drejtor shkollash dhe mësues që u kërkojnë nxënësve të kopjojnë. Ata duan të përmirësojnë rezultatet e përgjithshme të provimeve në shkollën e tyre. Rezultatet e mira të provimit në një shkollë mund ta bëjnë ato të duket më i suksesshëm, dhe prindërit duan që fëmijët e tyre të shkojnë në një shkollë që është e suksesshme.
dhe ndonjëherë edhe qeveria u jep para shkollave që janë më të suksesshme. Kjo është ajo që ndodhi në Atlanta. Ka shumë mënyra kopimi. Madje në disa raste, njerëzit mund të pyesin veten nëse ajo që bëjnë quhet realisht kopim. David Jordan jep mësim në Universitetin e Kalifornisë në San Diego. Si profesor, ai ka politikat dhe rregullat e veta kundër kopimit. Shumë prej politikave të tij janë të ngjashme me politikat e tjera kundër kopimit që kanë shkollat kudo në botë. Profesor Jordan jep disa informacione të dobishme në faqen e tij të internetit në lidhje me kopimin. Ai shkruan se pretendimi sikur puna e dikujt është puna juaj quhet kopim. Kjo përfshin edhe kur shikon përgjigjet nga provimi i dikujt tjetër. Gjithashtu edhe ndryshimi i informacionit quhet kopim. Personi nuk duhet të përshkruaj diçka në mënyrë të rreme për të vërtetuar argumentin e tij. Nëse një person gënjen për të fituar një rezultat të mirë, atëherë edhe ky është kopim. Për shembull, nëse dikush sillet sikur ka një aftësi ndryshe për të fituar më shumë kohë gjatë provimit, atëherë ky është kopim, mashtrim. Profesor Jordan thotë gjithashtu se edhe kur ndihmojmë dikë të bëjë ndonjë prej këtyre gjërave, quhet kopim. Ka shumë mënyra të tjera për të kopjuar, por a ja vlen ndonjëra prej tyre? Shumë njerëz kanë një ndjesi të thellë turpi kur kopjojnë. Ata e dinë se kjo është gabim. Edhe nëse nuk ndjejnë turp më njëherë, mund ta ndjejnë më vonë. Ndonjëherë edhe shumë vite më vonë. Ata mund të ndihen sikur nuk i meritojnë gjërat e mira që kanë fituar përmes kopimit. Në Indonezi mësuesit i kërkuan Alifas të kopjonte. Ai bashkë me nënën e tij e raportuan këtë gjë para gjithë vendit. Shumë njerëz u zemruan, por shumë shpejt Alifa dhe nëna e tij morën një medalje për ndeshmërinë e tyre. Kjo medalje ju dha atyre nga Komisioni Kombëtar për Mbrojtjen e Fëmijës. Ky komision beson se ndeshmëria është një vlerë e cila mund të jetë duke u zhdukur. Ata duan të ndihmojnë fëmijët të shohin rëndësinë që ka të qenit i ndershëm dhe të mos kopjosh. Kjo është një çështje për të cilën të gjithë njerëzit mund të mendojnë. Nëse ne jemi të gatshëm të kopjojmë dhe mashtrojmë që fëmijë, a do të jemi më të gatshëm të mashtrojmë kur të rritemi? A do të bëhen nxënësit kopjac edhe udhëheqës kopjac? A ja vlen ndonjëherë kopimi? Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të reja mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7.